veshjet popullore, si trashëgimi kulturore, i përkasin fushës e kulturës materiale. Në fushën e antropologjisë kulturore, përkatësisht etnologjisë. Mirë po, këto tri fusha, si që është kultura materiale, shpirtërore, artistike, në vjetë të trasha në shkencën të ndara, por, se cila në një mënyrë ose mënyrë tjetër, janë të ndërthurur në mes vete, sepse nuk mund të jetë asgjë e ndarë, duke krijuar një vepër që preket materiale, ajo nuk mund të krijohet pa emocione, pa shpirt, pa motiv të brendshëm dhe pa mesazh që mbështetet në simbolikën, në motive e gjithçka tjetër, në besime, në besytni. Në raste kur ajo fillon të funksionojë, të zbatohet në praktikat e jetës së përditshme, në rite, në gëzimi, hidhrimi. Po veshjet në Kosovë, dhe ma thonë, sikur se dhe në vendet tjera, kemi veshjet si pas funksionit ndahen. Normalisht që kemi si pas gjenis, dhe ma thonë, ndarje në veshjeve, pastaj si pas rasteve të caktuara. Tjera veshje, veshën e dasma, bje fjalla, tjera në vdekje, kështu me radhë. Pastaj kemi edhe veshjet si pas veprimtarisë, kemi veshjet si pas punës, për shembull, kemi edhe, dhe me thonë, si pas gjenis pashtu, kemi veshjet që edhe në kodrin e grup moshave kemi veshjet e ndryshme. Tjetër o veshja e femive, tjetër o veshja e nuseve të reja, pastaj edhe tjetër o veshja njerëzve të shtyrë në moshë, qoftë në të gjenia mashkullore apo femrore. Pa ka shumë këto janë standarde apo si të thuash rregullat të përgjithshme që nuk janë një specifik vetëm e Kosovës, po janë domethënë specifik në përgjithësi e veshjeve edhe në treva tjera, në ambjente tjera në përgjithësi kështu. Populli shqiptar veshjes si ka kushtuar rëndësi të madhe dhe pothuajse e gjithë ekonominë familjare e ka përkushtuar duke i kushtuar rëndësi veshjes sepse me anë të veshjes është vlerësuar një ekonomi familjare, një person, po është vlerësuar edhe në përgjithësi mentalitetit e karakteri të gjithë përshkruesit e huaj, madje edhe studiusit të cilët mbase rallëherë kanë ardhur, e kanë vlerësuar veshjen, sepse shqiptari, sipas traditës, shumë pak i ka kushtuar ushqimit dhe shumë i ka kushtuar veshjes në mënyrë që të duket sa më mirë dhe në bazë të veshjes, do të thëmë të dali në pa karakteristikat e veçanta të shqiptarit në përgjithësi. Veshja tradicionale, si trashëgimi kulturore, përkatësisht etnokulturore, është një manifestim i kulturës materiale që është i puqur drejt për drejt me njeriu si subjekt, me krijuesin e saj dhe bartësin e saj. Kështu që është pjesa e pandashme e jetës nga mëngjesi deri në mbrëmje, nga djepi deri në varr. Dhe kjo e ka shoqëruar historinë e qytetërimit përgjithsisht dhe në veçantë themi historinë e qytetërimit edhe shqiptarë arbror, i lirë, para i lirë, deri pelagjik edhe pjella e bardhë dhe tutje. Pra në përvimësin të onet në kulturore, është një trashëgimi e mirëfillt kulturore e cila përvijon me mija vjeqare deri në ditët e sotme.
veshja kombëtare në përgjithësi edhe në veçanti në Kosovë nuk mund të ndahet nga veshja e Shqipërisë së Veriut, sepse pothuajse i takon të njëjtës klas apo të njëjtës mënyrë të përpunimit dhe të prodhimit të pjesëve të veshjes në nuanca të vogla, në dallime të vogla, të cilat mund të qojnë deri te në ndarjet e veshjeve të Kosovës. Kosova tani më si shtet apo jo, por në aspektin etnologjik, antropologjik, kulturor, kjo nuk mund të ketë ndarje, sepse i takon një trungu që quhet etnokultur, kulturë kombëtare. E tërë sa themi kështu, pra nuk mund të ndajmë nga veshjet shqiptare si tërsi. Edhe për mes veshjes, është ndjek rruga historike e formimit të fiseve ndër shqiptare, shqiptare që nga ilirët, para ilirët e këne, të vija e formimit të popullit e deri të kombi. Në gjitha rrethanat, puqen vlerat kulturore të saj, me batica dhe zbatica, me vlerat të mëdha të artit, me rënje dhe ngritje, ashtu si që është ngrit dhe si që ka pas rënje historia e popullet shqiptar dhe kombit shqiptar. Dhe, kur vjetë konformimi në shekullin e 19, edhe veshja e hynë, e Kosovës, i takon degës se veshjes të ashtu quajtur tipologjikisht të ndarë si veshje tipi të gunës, të tishtë, për dallim të veshjes së fustanelës, e cila mbulon hapsirën shkumbin e poshtë, që është të skria, ndërkaq shkumbin e sipër e kemi veshjen e gunës tipi të gunës. Pra shiqon e dy dialekte të mëdha që formun gjuhën dhe tani unisuar dhe u bën gjuhë letrare, por në këtë periudhë historike dallohen këto të dyja. Në Kosovë, veshja kombëtare është pothuajse e një grupi të madh, i takoj një grupi të madh, dhe quhet veshja e grave, quhet veshja e mekmish të gjatë, e cila ka qenë pothuajse e përhapur në gjithë Kosovën, sepse mënyra e përpunimit ka qenë pothuajse njësoj. Më thonë, është përpunuar pëlhura në vek, pothuajse në gjithë Kosovën njësoj. Mirë po, nuancat ose figurat të cilat janë përdorur në veshin dhe në veçanti, dallimet janë te veshjet e grave. Sa i përket veshjes së burrave, pothuajse në përjashtim të veshjes së rogovës, e cila dallon te mënyra e lidhjes së kokës me shamin ose me shallin, që në Rogov edhe gjithë studiuset të cilët janë marrë me këte thonë se është qefini vdekjes dhe e bartë me vete, kurse në disa zona tjera, për shembull, kjo mënyrë e marhamës e lidhjes së kokës është bartur te femrat. Për shembull, në Hasë kemi të njëjtin specifik, të njëjtin fenomen si që kanë burrat në Rogov, në Hasë dikur e kanë pasur femrat, të cilat kanë qenë të fejuara dhe kanë bartur qefinin me veti, në më thonë rrëth kokës, në mënyrë që nëse ajo vajzë e fejuar ka mundur të bje në dashurin me dike tjetër për shemëll, gjdo herë e ka mendue, ka para mendue se e ka vdekje me vete, sepse familja e të fejuarit ka pas të drejtë, në më thonë të akmerët në dajsaj dhe t'ja ndaloj dashurin të cilën e ka mundur ajo të lindë pas fejesës, pas miratimit të fejesës. Ndërka që të elementet tjera, për shemëll, veshja e grave thash dalon në përpos këmishës, që është specifik për thuaj se edhe në veshjen e drenicës, edhe në veshjen e podgurit të pejes, edhe në veshjen e lugut të drinit, edhe në veshjen e hasit, edhe në veshjen e lumës, në pjesë tjera të Kosovës dhe të rafshit të Kosovës në përgjithësi, edhe pse rafshi i Kosovës me kalimin e kohës ka ndryshuar veshin, ka
ka ndryshuar veshën dhe më tepër i është kushtuar dimive që ka qenë më pak e përhapur në rrafshin e Dugagjinit. Kurse në rrafshin e Dugagjinit veshjet kombëtare, ta quaj veshjet kombëtare sepse janë një motërzim në mes vete, janë si motra, me pak nuanca, me pak ndryshime të cilat kanë ndryshuar. Specifik e veshjeve të grave në përgjësi, në Kosovë dhe në Shqipëri, ka qenë funksioni informativ i veshjes në bazë të të cilit funksion njeriu nga larë, kure ka pa një grua të veshur, ka mundur të kuptoj se qëfar statusi ka, qëfar gjendje ekonomike ka, dhe qëfar gjendje emocionale shkarkohet në trupin e asaj gruaje që ka atë veshje. Nëse ne themi veshja rrafshit të Dukagjinit sot, aja është një veshje që fillon nga ranzat e maleve të nemuna, dhe thot, nga istogu aty, Suhogerla, Syrigona, sotme, apo jo, deri të Runiku dhe vazhdon deri të Vërmica, përkacir, deri të Kalaja Prizrenit. Ky qëtë rraf Dukagjinit. Edhe po ai rrafshi Dukagjinit, pra ndohet, ne, si rrafshi Dukagjinit, në Podgur, në Lugdrinit, Lugleshanit, Lugbaranit, Rekte Keqe, Rekte Mirë, Shqyqoni, Anadrini, edhe Podgur të Prizrenit. Shifni sa në krahinat i fshin. Se cila ka një pjesore të vogël, por tërësore është e njëta. Veshja kombëtare, shqiptare, karakterizohet për shumë faktor, po faktori kryesor është funksioni i veshjes, dhe më thënë që e ka mbajt trupin, është elementi që e mban trupin më të shëndetshëm, për shembull mbathjet, janë qorapët dhe janë shputat, të cilat zakonisht shputat janë punuar nga leshi i dhis, në mënyrë që të mos depërtoj ujë në këmbët e barinjeve, bujqve, drumtarve, tregtarve, rrugtarve të ndryshëm që kanë shkuar, po edhe njerëzve të thjeshtë të cilët kanë qarkulluar dhe kanë lëvizur, do thotë varësisht prej kushteve të atmosferike. Në anën tjetër, një ndikim të madh për shembull në funksion të veshjeve të mbrojtjes së shëndetit kanë luajtur edhe tirshit, po në përgjithësi shoka është ajo që e ka rujtur belin edhe për mbajtjen e vijës së trupit, po edhe për mbrojtjen nga të ftoftit, që ka qenë një funksion, dhe shoka është element i përbashkët edhe të veshja e grave edhe të veshja e burrave, pikrisht për shkak të mbajtjes së trupit. Po edhe të mbathurat janë specifike me ndryshime të cilat figurat e ndryshme të cilat ndryshojnë dhe i japin nuancat e gjinisë femërore dhe të gjinisë mashkullore. Kemi hasur 140 lloje të veshjeve të ndryshme, se cila veshje ka pas karakteristikat e veta edhe motivet e veta, duke u ndarë prej krahinave. Në të kaluarën, do të thonë, se cila veshje ka pas historikun e vetë, edhe në qoftë duke fillu prej veshjeve të vajzave, mandej ka qenë veshja e nuseve, veshja e nanave ose grave mesatare, edhe veshja e plakave. Është dallu se cila veshje në bazë karakteristikës edhe moshës edhe gjinisë. Mandej kemi edhe veshje të ndryshme duke fillu edhe raste festive që kanë qenë ato të gëzimit, kanë qenë pak më të veçanta, edhe veshjet të cilat janë ndallu në rastet e hidrimit normal në rastet e vdekjes. Në të kaluarën gjithashtu fal angazhimit për përpunimin e veshjeve, njerëzit janë njohur edhe nga janë.
Për shembull, në bazë të veshjes, kur kanë dalë përpara në treg, ka mundur të di përmes funksionit informativ se një fshatar, për cilit fshat është, për cilit rreth është, në bazë të specifikave që i ka bartur me vete funksioni informativ i veshjes. Pra nuk ka qenë vështirë që të zhvillohej tregtia dhe dihej për shembull se me cilt individ, me cilë persona, të cilave krahina, të cilave fshatra mund të bëj tregti, sepse dikur tregtia bëj përmes panaireve të mëdha, të cilat ishin kryesisht në përbjeshk, jo në vistët rurale. Kanë qenë panairet të cilat kanë qarkullue dikur, po supozojmë nga Shkodra, deri në Prizren kanë qenë tre panairet të cilat jenë zhvilluar në përbjeshk dhe ka zgjatë dikur rreth 2 javë. Dhe më thonë, ka qenë e arsyshme zhvillimi i tregtisë, i ndërimit të mallëve, kur nuk kanë qenë për shembull të hollat në pytje, flas për në një të kaluar. Dhe varësisht prej veshjeve që kanë bartur, do thotë ka ekzistuar edhe besimi, është ngritur besimi tek tregtarët dhe tek blegtorët dhe tek anët tjera. Në makroplan, në grohë, më vrartë këtu, veshjen po fillojmë nga malësit, veshjen e rrugovës, për burra dhe gra, për gjithësi veshje rrugovës, veshje në hasit, veshje në opojës dhe gorës, që është përkacisht pjesë veshje së lumës, veshje lumjane, por përshka të ndarjes politike, geografike, ka funksionu dhe ka linë termi opojë dhe gorë, përkacisht është pjesë lumës, veshje lumës, që dalon nga këto të tjera, është veshja e zhupës e siriniqit dhe sreckës, të malësia gjithni, veshja e karadakut, të thëtë malit zi të shkupit që vazhdon, veshja ana moravës, për të kalu në veshjen e galapit, i sielim i Kosovës, rrëthe qarka, po jo, për të vazhdu tutje në veshjen e shales e bajgores, dhe për të ufut nga shale e bajgores në drënicë, veshja e drenicës dhe në të dy anët e drenicës, e drenica ka diku 105 fshatra dhe fillon nga Radisheva dhe vazhdon deri te Gryka Caralevs, ndan Kosovën gjeografikisht në dy krahina më të mëdha, rrafshin e Kosovës, që është fusha deri te Kaçaniku dhe rrafshin e Dukaqinit. Pra edhe veshja e rrafshit të Dukaqinit dhe veshja e rrafshit të Kosovës. Këto, pastaj, këtu të rrafshit Kosovës, kemi Gryken e Lapit, që vazhdon dhe të shale e Bajgurës, dhe është veshja e Lapit. Por, veshja e Lapit dhe veshja e Galapit, me njansat e vogla, daloj njëra prej tjetës, me njansat primasi shumë të vogla. Veshja e Hasit, sikur se gjithë veshja e Kosovës në përgjithësi, ka një historik të veçantë, sepse elementet e veshjeve janë më të veçanta dhe datojnë që nga e kaluara e largët historike. Veshja asjone ngërthen hapsirën e krahinës etnografike të Hasit, që për fatë kështë është ndarë në dy shtetet e një më ashtë. Hasi, këndej që ka metë, që është Hasi Brins, një pjesë e zonës më malore, ka dhe ndarje Hasi Rafshit, që është Rogove, këndej Drinit, pra një pjesë, sa fshatra, Hasi Prizrenit, Hasi Gjakovës e tjera, por Hasi si Hasi paracet një tërsi etnokulturore, me Hasin e Kosovë dhe Hasin e Shqipëri. Veshja e vajzave, veshja e të rinjeve në përgjësi, flas tash për regionin e Hasit,
dikur ka qenë specifike se deri në moshën 7 vjeçare, 7 deri në 10 vjeç, domethënë kanë mundur të veshin çfarëdo. Pëlhura që i është për 7, domethënë fëmijëve, kurse nga mosha 10 vjeçare kanë filluar që të vishin me kule. Kule janë quajtur dimit, të cilat janë punuar prej zhgunit, kanë qenë prej leshit, të cilat janë punuar dhe janë gjyrosur me ngjyrë të zezë. Janë gjyrosur me ngjyrë të zezë, zakonisht janë gjyrosur me ngjyros natyror. Dhe ka qenë edhe një mbështjellës apo një kanac që është lidhur, domethënë që është ngjitur përpara dimive, që ka pas edhe anën funksionale të vetën. Anën funksionale të vetën ka pas për mbajtje, për lidhje, do thotë, sepse zakonisht kanë shku baresha në të kaluarën, dhe është dashë që ta ketë për shemëll gjatë procesit të rujtjës deleve, ose viqave, ose lobe, ose në... Ka mundur që ta varë për shemëll furkën, shtizën, kujtion edhe, i ka shërby edhe t'imbaj penrat, për shemëll. Dhe më thënë, ka kry edhe funksionet tjera, dhe deri në momentin sa nuk ka qenë e fejuar vajza, ajo nuk ka mbajtur shami. Dhe më thënë, ka qenë pa shami. Është kuptuar me anë të elementeve të veshjes se një vajzë për shembull ka qenë e fejuar, një vajzë nuk është e fejuar, një vajzë e cila është fejuar me pëlqimin e saj dhe me shenja të tjera është kuptuar se është fejuar pa pëlqimin e saj dhe ka pasur raste kur një vajzë për shembull e ka njohur të fejuarin dhe ka dhënë pëlqimin normalisht më të plotë. Dhe këte në kohën kur nuk ka mundur të bashkëbisedoj vajza me babajnë e saj, ajo ka biseduar në bazë të shenjave. Në ditën kur është fejuar, me materialin e punuar, dhe më thënë që i ka sjell familja e të fejuarit, ajo e ka endur shamin, e cila është punuar në vek, ose marham, e cila ka pas formën e trupit të saj, më thënë masin e trupit të saj, dhe varsisht nga rritja është gjatë, pastaj është punuar ajo maram, me një pashenja fare, më thënë në fund të shamis, ose të maramës, jenë vendos viza të kuqe, ose të kafta, një vajzë e cila është fejuar pa pëlqimin e saj, pa dijen e saj, pa një urinë e saj, ajo nuk ka pranuar që ta endë marhamën me vija. Më thonë, dhe kure ka bartë, se cilje ka ditë që kjo vajzë është të fejuar pa dije në saj. Nëse ka pas një vi të kuqe në fund të shamise që pastaj kure ka vu në kokë, kure ka lidhë rrëth kokës, në shpin i ka ra një viz, ajo është kuptuar se e njef të fejuarin, të thotë, e njef të fejurin, por nuk ka pas mundësi që të njifët, ose të bisedoj me te, ose të marrë informacione ma tepër. Po, me pak fjalë, është një shenjë se ka dhenë me një formë, ose në një formë tjetër pëlqimin për fejes dhe është e pajtuar. Me dy vija të kuqe, ka qenë shenjë se ajo plotësisht është e pajtuar me fejesën, me fatin e saj, dhe me tre vija të kuqe, është nënkuptuar se ajo gjatë periudhës sa ka zgjatur për shembull bisedimet në mes të familjeve për fejes, ka pasur në rastin që të bisedoj me të fejuarin dhe njën nga afër dhe është shumë e lumtur, shumë e kënaqur me atë fejes. Veshja e grave e femrën has, sidomos e nuseve, përka begatije motiveve, kromatikse, ngjyrave, dalon, është veshje begatshme, është dhe ndërsta zona e vetme në hapsirën e Kosovës, ku edhe në punë në bardë veshjen tradicionale akoma dhe sa dhe kësaj dite, veshjet ma autentike, me motive geometrike, që janë më të lashta, që nga Ilirit e deri më sot, ku ka pikpuqje, pikpjekje, që nga shenjet e para të artit tradicional, nga piksimi, nga vijaz e ndërprerë,
vjet zigzake, me andri, figurat geometrike, trikenshi, katrikenshi, rombi, romboidi, shqyoni. Pastaj të arritura në ornamentik, të paracitura në mënyrë simetrike dhe asimetrike, të realizura në simetri, brenda simetri dhe në sjeltas, brenda simetri, asimetri, të realizuar qoftë me kromatik, qoftë me motive, paracisi një thesar të trashëgimis kulturore të rujtura me mija vjetë. Është një interveshjet më të pasura të hapsirës shqiptare. Veshja e grave të hasit përbëhet nga shumë pjesë, do të përpiqem që ti përmendë disa nga ato, duke filluar nga upingat, shputkat, qorapët, pastaj vinë tlindat, të cilat përbëhen nga dy pjesë, përbëhet nga kamzat dhe nga pjesa e cila është e punuar nga pëlhura, pastaj është fundi është dy llojsh, fundi i shkurt, cila ka rreth 3 metra dhe fundi me turra që quhet që ka 33 metra pëlhur dhe që bëhet pal-pal, është ngjashëm me fundin e kuq të pukës. Por këtu tash është i bardhë dhe pastaj vjen kanaci. Kanaci është pjesa e përparme që lidhet me brezin, për të mbajtur këto pjesë i përmenda deri tash fundin edhe. Pastaj vjen mshtelaku, brezi, du më thënë shoka, kërë kam parasysh, kërë them brezi, kam parasysh dy elemente që përbën, është shoka, e cila i lidhë, du më thënë fundin dhe të lindat, i shtërngon ato dhe shtërngon barkun, dhe mbi to pastaj vendoset kulani. Kulani, pastaj është këmisha, është gjamadani, është mitani, dhe zakonisht është përdor dikur edhe për para, dikur shumë moti është përdor edhe dalama, e cila është ka qenë e punuar, dhe më thonë, nga leshi i deleve, përkasisht nga shajaku. Pastaj vjen shamia dhe marhama. Marhama përbëhet nga dy pjesë. Marhama që është me vija, e cila i lidhë në dy skajet, dy sylykët e marhamës, quen që përpunohen në Gjergjev, me qëndisje, në të cilat janë ndoshta figurat më të mira të veshjes së hasit që kanë ekzistuar, zakonisht kanë emitue lëvizjen e diellit, hanës, kanë imituë natyren, gjethe, kanë imituë fenomenet të ndryshme, dhe është specifik për marhamën e grave të hasit se në dy skajet nuk vendosen njëjt, nuk janë të njëjta, ndryshon njëna me tjetërën. Dhe më thonë, është asimetrike, si që përmena edhe të krykorja, të këmisha që është asimetrike, dhe lilsa, e cila e lidh pastaj marhamën, lëshohet pas dhe sylyk lidhen me flokët, me anë të kapsave të ndryshme. Dhe e veçanta është, të veshja e hasit është kulani, apo brezi, që ka dy loje. Brezi i cili është i punuar nga materiali prej leshit,
dhe brezi i cili është i punuar nga zhguni, por që është i mbështjellur në formë të rrumbullakët që dikur deri vonë kishte formën e një jasteku. Kur e them jastek, sepse në të kaluarën kushtet kanë qenë shumë të vështira ekonomike dhe gratë, posaçërisht nusët, kanë pas me brez, brezin e kanë shfrytzuar edhe si jastek për të thjetë, për shkak të kushteve të vështira të cilat kanë ekzistuar në atë periudhë. Në anën tjetër, ky brez, që në popull, në zhargonin e popullit të quhet kullan, ka shërbyer edhe për bartjen e largësive, për bartjen e ujit në veçanti, që mungesa e ujit të pishëm në vendbanimet e hasit, ka ndikuar që burcelen, për shembull, ta ketë dikund ku ta varë, ku ta pështetë, sepse nuk ka mundur që ta bartë burcelen qoftë edhe në shpinë, po qoftë edhe nëse e ka marrën gërqekët ose bidonat që janë punuar prej dheut, që janë quajtur në zhargonin e atëhershëm gërqak, i ka vendosur në dy anët e kukës ose në dy anët e brezit. Me vonë, duke pas që nuk mjafton të vetëm brezi për të lidhur në mes, edhe është mbulu brezi me kanac dhe me mshtjellak. Mshtjellaku dhe kanaci janë dy elementet të veshjes pothuajse të përhapura në gjithë hapsirën shqiptare, në veçanti në Shqipërinë e Veriut, ku bën pjesë edhe veshja e Kosovës, mirë po forma dhe madhësia ndryshojnë, varësisht prej zonave dhe nën zonave etnografike, ndryshon diku është më i madh, diku është më i vogël, po në përgjithësi është me dy kanaca, dhe më thonë që është qujtur, prapa dhe para. Dhe ajo e veçanta e veshjes së hasit, pos brezit që thash, është edhe këmisha. Këmisha sepse ka simbolizuar ose ka mbledhur gjithë mentalitetin edhe gjithë menqurin e popullit për ta endur në grykorën. Grykorja e këmishave të hasit është specifike në krahasim me veshje tjera, për shembull në Kosovë, sepse aty është derdhur një menquri e plot me elemente shumëta informative, duke filluar nga djeli, elementet e djelit, elementet e gjarprit, elementet që tregojnë se janë të lashta, elementet e shqiponjes dhe elemente figurat të ndryshme të cilat kanë pasuruar veshjen e përgjësi dhe kanë simbolizuar jetën në përgjithësi të popullit të asaj ane. Sa i përket elementeve informative, duhet të theksojmë ku e përmena këmishën, duhet të theksojmë se ka qenë edhe një pjesë poskrykores, e cila është quajtur krahror, e cila është vendosur varësisht prej statusit të nusës, kur ka dëshmuar ajo se, ose kur e ka kuptuar se është tadzan, dhe ka vendosë krarorin dhe varsisht prej gjinis, si pas besime dhe bestytnive që kanë ekzistuar se ka mundur ta ketë djalë apo vajzë, ajo kur ka dalë në opinion, zakonisht në përdasma dhe ku kanë shkuar në kru, jenë vesh, dhe më thonë, më bukur, sepse ka qenë tradit në përgjësi të popullit shqiptar që në këto dy eveniment ka qenë edhe shkuarja në kru, sepse nuk ka mundur të shkoj do si do, në më thonë e pa veshur, e pa krajhur, me veshje të vjetër, me veshje të shkyrë, ku e di unë e qka, në më thonë, sepse ka qenë, e kanë pa gjithë fshati, dikur nuk ka pas për shemën çdo familje krua ose bunar, ose pus për të marruj, po ka qenë një krua në gjithë fshatin, dhe gjithë fshati ka qenë me i farë mënyre, ka qenë si ekspozit, është hapë ekspozita dhe aty janë marrë edhe modelet të ndryshme,
Për shembull, një vajzë e re e cila e ka shoqëruar një nusë në krua, e ka marrë një model nga e duke e pa modelin dhe me pak modifikime e ka bërë një model të ri për vete, duke treguar edhe shenjat edhe simbolikën edhe gjëra të tjera. I thash te nusët përmes kësaj pjese e ka treguar për shembull që është shtatzën, varësisht nga pozicioni, është hetuar për shembull krahrori nëse është vënë nga supët e krahut të majt dhe në cepin e djathtë të brezit ose të kollanit është dëshmuar se ajo nuse pret të lind një djalë, ndërsa nga e djathta në të majtën është dëshmuar ose është treguar se ajo pret të lind një vajzë. Karakteristike hasit në kostumografin shqiptar është sfondi i verdhë, mbi të cilin ndërtohen kromatika me motive ngjyrash të tjera. E ai sfond është në veshje, shtrojë dhe mbuloj. Jashtak punohen me ngjyrat e verdhë e pastaj mbi të derdhen motive me ngjyra, qoftë pjeshke, qoftë ngjyre zeze, kuqe, për shkak ngjyrë limani, ngjyrë gështeni, çfarë do tjera, por sfondi është i verdhë, verdha hasit një jetë. Tashi, se cila veshje ndahet në 12 nën grupe. Veshja e grave të hasit ka qenë veshja e nusës, duke filluar në ditën e parë të ardhjes së nusës, ajo ka një veshje tjetër. Nga dita e tretë fillon veshja e nusës, por të dy veshjet quhen veshja e nusës. Zakonisht nuset në has nuk kanë ardhur me veshje me kanac, po ka pas vetëm kullanin, element, dhe ka pas dimit, të cilat kanë qenë element i transformimit nga jeta e vajzëris në jetën e nusëris. Më thonë, ka gërshëtue elementet e ardhjes së nusës, dhe më thonë, kalimin nga një gjendje sociale, ose statusore, në një gjendje tjetër. Ka pas, dhe më thonë, thash kullanin, kurse në pjesën e poshtme nuk i ka pas kanacin, nuk i ka pas të lindat, po i ka pas dimit. Dhe nusja ka veshur dimit, ndërkaq këmishën e ka pas me zbukurime, me grykore, me elementet ndoshta më të mira. Gjithashtu element ka qenë se nuk ka pas dhe ditën e tretë edhe flokët, dhe nuk ka pas lidhen dhe nuk ka pas marham, që e ka lidhen e kokën, mënyra e lidhjes. Pavarësisht kësaj, kjo veshje është qujt veshja e nusës, më thonë e ardhjes së nusës antit, por kjo faktikisht ka përbërë, nuk e kanë pas të gjitha, këtë kanë mundur të huazojnë, për shembull, ka pas raste që me një palë dimi të vinë deri 100 nuse, sepse ajo është përdorë vetëm për një ditë, vetëm ardhje nusës, si që është sot për shembull vello, e cila mund të huazohet, nuk e ka përdorë më për raste tjera. Dhe specifike veçantë për shembull për veshjen e hasit që me atë veshje që ka ardhur nusja në shtëpinë e burrit, me atë veshje më kurrë nuk ka dalë askund. Do të thonë nuk ka dalë as ditën e dytë kur ka dalë për shembull për të mbush ujë, ose ku ka dalë në shtëpi të zjarrit, po as nuk ka shku në për gazmente familjare, në për dasma e tjera. Pra, veshja e nusës, tash i fillon nga dita e dytë e ardhjes së saj në shtëpinë e burrit. Këtu janë tash disa nga nën llojet e veshjeve, që quhen veshja e ramë, që nënkupton veshja më e bukur, më e pasur, me stilizime, me figurat të ndryshme. Në zhargonin popullor, njifet veshja orte, që është një veshje e nusës, prapë është veshje e nusës, e cila është përdor në rastet për shemull kur burri i nusës nuk është në shtëpi, dhe bëhet një dasmë në familje, së në gjirin familjar, dikon afërsisht, dhe nusja e cila nuk e ka pas burrin në shtëpi, nuk është vesh,
për shembull me veshjen më të mirë, po është veshë me veshjen e mesme, mesatare, që është nga turqishtja orta, dhe më thonë e mesme, dhe veshja e zis, dhe më thonë ka qenë një veshje e përgaditur, e cila e kanë përdorur në rastet e kobit, ku i ka ndodhë për shemëll veshjen e zis, nusja ka përgaditur atë veshjen që do të vesh në pleqëri, në rast se gjatë jetës ndodhë një vdekje e parakoshme, edhe nusët, dhe më thonë, kanë bajt zi dhe nuk janë vesh me veshje si që për rastet gazmore. Po, veshja e pleqërisë zakonisht është veshje specifike, sepse e ka sa më shumë të bardhë, fushën e bardhë, elementet e bardhësisë zakonisht të veshja e pleqërisjen, sepse ajo dëshiron që të tregoj me këte se është e pastër, pavarësisht pleqërisë, sepse sa më bardhë, edhe tregon edhe kujdesin për shemot që për kujdesin e fëmijit, rejat, e për kujdesin për te dhe ajo është sa me e bardhë. Dhe më thonë veshja, edhe kanaci, edhe pështelaku, edhe këmisha, edhe marhama, çdo gjë është sa ma e bardhë. Shumë pak ka elemente të kuqe. Pasuria të veshja hasit, më tepër dhe kudo ndër shqiptar, reflektuat të bota femërore. Femra ka veshin më të pasur, me aksesor, pra si strukturë morfologike, ka shumë pjesë me dekore, me gjitha këto, i ka hi asaj. Burri është më modest, edhe burri nuk e puna veshin, prandaj edhe ka ngel pak, vetëm me një tish, me koporan, me gjamadan, një legë tjerë. Dhe, si veshje pra, hasjane, për burra nuk dalon nga veshja tjetër e rafshit të edukacinit. Plis, i fillojmë nga koka. Është plis, sferik, me një veçansi pak ma dvogël se plisi rrashatuk, që është i rafshi dukagjinit, jësën sferë, kjo është pak ma me maje. Dhe kjo maje a plisi shkon gjithë një të mre dhe pak të zjatë ka malësia, i përshtatit konfiguracionit të reliefit alpin. Njësoj, si kurse, aj labi në bjeshket të mëdha të skraparit atjet labris, që ka atë kësulen e gjatë, me një bisht fogën, me një majë, me një thëmës, si thëmës majë plisit, dhe fustanelën e gjatë, me formë konike, i përshtatë të zonës alpine. Edhe këtu nga hasë e tutë e fillo plisi pak, të duket majë, në presë sa plisi i rafshet poshtë. Pra i përshtatë të natyres, geografisë, reliefit, formëra geomorfologike të reliefit. Do thotë, veshja e burrave nuk ndryshon shumë nga veshjet e zonave tjera, të Kosovës, po edhe të Shqipërisë e Veriut. Ndër pjesët kryesore, thash janë opingat, qërapët, tirqit, shoka, ose brezi, është këmisha, është jeleku dhe kaparani. E veçanta për shembull e veshjes së hasit, është ajo që nuk e kam hasë për shemëll në zona tjera të Kosovës, është përpunimi i shputave të burrave dhe të grave kryesisht nga leshi i dhive. Leshi i dhive është shumë i vështirë për të punuar, është shumë vështirë për të punuar, mirë po i përzihet me pak lesh të deleve dhe për të punuar më letë, por leshi i dhive është përdorë kryesisht për mbrojtjen e këmbëve që të mos dëpërtoj ujë, sepse leshi i dhis është i egër në përgjithësi dhe nuk e tërhek ujën brenda, po përkundrazi e largon ujën. Një element tjetër për shembull është opingat, të cilat pothuajse janë të njohura në gjithë teritorin e Kosovës, që quen opingat gegishte, të cilat punohen nga lëkura e demit, e lëvve, por më të qëndrushmet dhe më të preferuarat kanë qenë lëkurat e buallit. Në zonën e hasit, kryesisht janë kultivuar buajt, bulicët, dhe lëkurat më të
më të shtrejta dhe më të preferuara për ekonomin familjare, për opinga dhe në vitet e 60-ta, kanë qenë lëkurat e bullit, të cilat kanë qëndruar, kanë pas rezistencë ndaj lagështis dhe kanë qenë mjaftë të qëndrushme edhe gjatë fërkimeve të ndryshme, levizive të ndryshme, sepse ka qenë terreni guror dhe lëkura e bullit është ma qëndrushme në krasi me lëkurën e demit ose lëkurën e lopëve. Deri në vitet e 70-ta, eventualisht deri kamisa e viteve 80-ta, veshja e Hasit ka qenë shumë e pasur me këto elemente që i sapo folëm deri më tash. Kurse nga vitet 80-ta, 90-ta, e në veçanti pas luftës së Kosovës, është tjetërsuar veshja e Hasit pothuajse tërësisht në përjashtim veshjes së Zymit, sepse në veshjet e sotme nuk kemi asnjë element të cilët dëshmojnë për funksionin informativ të veshjes. Në më thënë, janë të keq përdorura ose të keq trajtuara, mund të themi, çdo element i veshjes së dikushme që ka qenë. Ndonëse emërtimet i kanë të njëjta, ende quhet kanac, ende quhet mshtellak, ende quhet marham, ende quhet grykore, këmish me gryk, por nuk e kanë funksionin. Tashi, jo vetëm se ndryshojnë nga mënyra e përpunimit, e përgaditjes së tyre, por nuk kanë funksionin e dikurshëm. Tashi janë vetëm imitim i lulave, të cilat lula në fakt nuk mund t'i hasim natyrë. Tradicionalja dhe bashkohorja, po modernja vazhdimisht janë në luftë. Janë e balafaqim. Edhe normalisht që asnjë element i kulturës tradicionale nuk ka mbjetuar në formën e parë. Vazhdimisht ka pasur ndryshime. Këtë rast edhe veshja normalisht që ka ndryshime, vazhdushme, në një formë ose në një tjetër. Është mirë, dhe më thonë, që si që kam vepruar të tjeret, edhe ne veshjen originale, a veshjen dhe më thonë që me vlera originale t'i ruajmë në për institucione përkatëse, si që janë muzeet, si që janë, dhe më thonë, atje ku ruat, vlerësohet edhe, dhe më thonë, prezentohet, studiohet për gjeneratat e reja. Me marë krahasim për shembull një veshje sot që po organizohet, që po ekspozohet në fakt në për festivalet të ndryshme, është një veshje e tjetërsuar, që nuk mund të themi se është veshje Hasit, por është një veshje e cila asnjë element të traditës nuk e posedon në atë veshje. Njërisht, elementet të tjetërsimit të veshjeve kombëtare po ndodhin gjithandej, po thuj se nga dita në ditë po humbin elementet e traditave tona të lashta, po humb funksioni i dikurshëm i veshjeve, po humbë bukuria e dikurshme që janë mburrë për shembull nëna tona dhe motra tona që janë mburrë me mënyrën e punimit të atyre veshjeve.